Pas të larguarve nga administrata, duket se ishtë përndjekurit kanë zgjedhur Greva në uri si formën e dur për të shpëtuar indignatën e tyre për mos plotësimin e kërkesave të premtuara nga majoranca. Përfaqësues e tyre kanë deklaruar se do të instalojnë çadrat para godinës së parlamentit. Ne sot shpallim Greva në uri pa fat. Kryetari I Partisë së Drejtave të Mohuara, Fatmir Hoxha, gjatë një deklarate për mediat përpara selisë së ishtë përndjekurve politik, shpreh qartë se duke parë papërgjegjshmërinë e kryeministrit, duke ardhur me premtimin se dëm shpërblet burgosur politik, kjo kategori parashtron 5 kërkesa. E para, dëm shpërblim total për të gjithë ata që kanë status politik dhe u takon dëm shpërblimi brenda 2 viteve, dhe që janë të gjallë. Rikthimin e administratës shtetërore të gjithë ata fëmijë ishtë burgosur shpërndjekur politik që janë pushuar padrejtisht me një hershëm. Shtimin e dëm shpërblimit dhe ata që kanë bërë vitet e internimit, të njëjen. Të rihapen dosjet me njëherë që kanë ngelur pezull Ministrinë e Drejtësisë si pasojë e burokratizmave dhe urrëties klasore që ka sot politika shqiptare. Të dënohet figura e kriminalit Enver Hoxha dhe të dalë jashtë ligjit Partia Komuniste, e cila është rreziku më I madh për Shqipërinë. I pyetur se sa është numri I shpërndjekurve politik që do të hynë në grevë urie, Hoxha u shpreh se greva është e hapur dhe gjithë janë të mirë pritur t'i bashkohen grevës.